ballar tone na Candismon Tregur, duh arbreche me këtë kondoktier që themine Skënderbeun. Ma pëse ke ndjehet propja brënda të ne? Unë nxora pasaportën duke i treguar mbi emrin tim. Dhe roja duke qeshur më tha, bëj çfarë të duash, ky vend është i yt. Sorridendo e tu fai quello che vuoi, questa roba tua. Ju hajon, që ishte birit, e ishtë më katë të birit. Kjo është pasaporta e Giorgio Kastriotit, shqipëruar Gjergj Kastrioti, i lindur në Foxhat e Italisë në vitin 1950. Në të njëjtin dokument të lëshuar nga organet përkatëse të vendit fqinj, rreth 30 vite më parë, përfshihen edhe vajza e tij Valentina Kastrioti dhe Giorgia Kastrioti. Të njëjtin mbiemër kanë mbajtur edhe paraardhësit e kësaj familje për breza me radhë. E këto nuk janë gjurmët e vetme. Përkundrazi, ato janë shumë më shumë. Ky është vetëm një prej realizimeve të shumta që tregojnë lidhjen e fortë të heroit kombëtar Gjergj Kastriotit me një qendër mjaft interesante të quajtur Kjeuti, e ku ende edhe sot ruhen gjurmë të forta të tij. Cila ishte lidhja e Skënderbeut me këtë vend? Këtë do ta zbulojmë së bashku në këto rrugica të vjetra, pas këtyre shtëpive shekullore, ku ndodhen jo thjesht monumente apo objekte kulti që lidhen me të, por edhe familje që mbajnë mbi emrin e tij. Rajonin e Puljas arbërorti gjim që para vdekjes së Gjergj Kastriotit. Ata erdhën këtu në periudha të ndryshme e numra të konsiderueshëm, duke përfshirë edhe vendbanimin e Kjeutit. Fillimisht, këtu ekzistonte vetëm Kalaja, pra një garnizon ushtarak, pjesë të cilit u bën edhe arbërorët. E kështu, të parë që kanë ardhur ishin ushtare. Pas ata erdhën akomatierit, edhe me familjet. E kishtu rrit popullësia këtu në vendet tonë. Kur kanë ardhur këtu ishin 150, vetëm në vendin tonë këtu. Ma nëse konsideromi gjithë Puljen, ishin shumë, ishin miljaja. Pas pushtimit otoman të Arbëris, numri të larguarve u disafishua, përfshirë edhe këtë vend, ku të dhënat jo vetëm dokumentare janë jo të pakta. Kjeuti ka sot rreth 1700 banor, po dikur deri në vitet 50 ka patur 2 fish kaq. Dukshëm këtu nuk janë vendosur familje të zakonshme arbërore, sa kombi emrat e tyre të parë e dëshmojnë qartë asik të fakt. Gjurmët e këtushme janë vërtet të forta. Qëndërtesë e ngritur në mes shekut i 16 e ato të 17, njëhet në Kjeuti si Pallati i Kastriotëve. Si pas të dhënave këtu, për breza me radhë, ka jetuar një deg e familjes së heroit kombëtar. Por, le të shohim me detaje, e sigurisht me dokumenta, historinë e këtij pallati. È un legame molto molto antico. Kemi një lidhje shumë të hershme me këtë mbiemër. Pikërisht për këtë kam patur gjithmonë dëshirë të njoh historinë. Bëra një kërkim në komunë, por përmes dokumentave që gjeta aty, mund të shkoj deri në vitet 1700. Për pjesën e mëparshme nuk kishte më asgjë. Dati arrivavano fino al 1700. Nella parte retroattiva non c'era più niente. Por cilët janë të parët e Gjergj Kastriotit të sotëm? Dokumentacioni tregon se në vitin 1918, nga kjo familje, ka lindur Felice Luigi Kastrioti,
i cili ka mbyllur syt në 1983-shin. Para ti, Gjorgjo, apo shqipëruar Gjergj Kostandin Kastrioti, i lindur në vitin 1870, në një zonë pranë, në Sera Capriola, nga e njëjta degë familjare, në 1825-ën, lindi Lorenzo Kastrioti, e po kështu, në 1789-ën, kishte lindur Michele Kastrioti. Pra të paktën deri në fund të viteve 1700, kjo familje identifikohet si barse mbiemrit të heroit kombëtar. E po kështu, vazhdon edhe sot tek pasuesit më të rinj të saj. Pallati gjithashtu lidhet me këtë familje, edhe pse sot në të nuk jetojnë më Kastriotët. Quando sono andato a Cruja. Kur kam qenë në Kruj, natyrshëm doja të shikoja muzeun. Arrita atje dhe me vete kisha një aparat fotografik. Ishte viti 1992-93. Hyra dhe rojam pengoj që të fotografoja. Në atë moment, unë nxora pasaportën duke i treguar mbiemrin tim. Dhe roja duke qeshur më tha, bëj çfarë të duash, ky vend është yti. Sorridendo e to fai quello che vuoi, questa è roba tua. Beh, con i Kastriota c'ha un legame perché qui a Këtu kanë jetuar Kastriotët, vëllai Gjorgjo Kastrioti dhe motra e tij Matilda Kastrioti. Por sigurisht me kohën gjërat ndryshuan. Ne jetojmë sot në Sera Capriola, rreth 4 kilometra nga këtej. Atje jemi shumë familje që mbajmë mbiemrin Kastrioti. Jemi të gjithë të një gjaku. Familja kishte shumë fëmijë dhe ata krijuan familjet e tyre. Ndaj sot Kastriot mund të gjesh në disa zona. Ka Kastriot në Manfredonia, në Sant'Angelo dhe deri në Foggia, Trani e Mtej. Kastriot arrivano fino a Manfredonia, arrivano fino a Monte Sant'Angelo, a Foggia stesso, ce ne sono diversi a Trani. Të fundmit Kastriot që jetoni në këtë pallat kanë vdekur diku në mesin e shekullit e 20. Sot ai jetohet sërish nga një familje arbëreshe. Në fakt, bashkëshorti është i tillë, ndërsa bashkëshortja ka ardhur nga Shqipëria pas viteve 90. Pavarësisht se koha ka bërë të vetën, në disa prej dhomave ende dallohen pjesa të vjetra e fort me vlerë të këtij pallati, kaq tërheqës që ngrihet në rrugicat karakteristike të Kjeutit. Do ju përshëndes, faleminderit pse na erdhët. E i shtjefi jonë të ju kemi në shpinë tonë, e do s'preshojnë që kjo punë do vazhdojnë edhe për gjithmonë, se dëshira jone ishtë gjithmonë ajo që të jemi lidur me Shqiprin. Se në ndjehëm i shtiptjarë të vjetra, e dëshira jonë ishtë të mbetëm i gjithmonë me miqësi, e me një vlerësim. Me? Gëzuar, e shëndet. Salut. Atëhera, ne jemi të lidura me Skanderbeun pëse kjo ishë një histori aqe lashë që neve nga tregon rënjë që kemi neve. Pse babalartë tone nga kanë gjithmonë tregur gjuhën arbreshe me këtë kondoktjerë që themi ne Skanderbeun. Prandaj, dëshira jone ishtë gjithmonë të kemi akoma në gjak këtë event që nga kanë trashëguar plejt. Për fat të keq, Kastriotët e këtushëm e kanë humbur gjuhën. Të paktën të gjithë ata që ne mundëm të takonim nga kjo familje, nuk e ruanin. Mi dispiace perché io, essendo vissuta a Serra Capriola, è un paese distante da Ceuti solo 4 km, però non po më vjen shumë keq, sepse unë jetoj në Serra Capriola që është vetëm 4 km më tej, por nuk jam rritur me kulturën shqiptare. Me gjitha të thirjen e rënjëve e kam djerë, ndaj kam shkuar 2 herë në Shqipëri, dhe ishte një emocion shumë i madh. Nuk e shpjegoj dot, por duket sikur gjeta rënjët e mia, të cilat mendon se i ke humbur, por në fakt nuk është kështu. Che le ritrova nel momento in cui ci vai e ti rendi conto che c'è un'aria diversa. A është ky degëzimi Kastriotëve në Kjeuti e Sera Capriola, i njëjtë me atë të heroit kombëtar? Kjo është e vështirë të thuhet. Sot në të gjithë Italinë janë të panumërta familjet që mbajnë mbiemrin e tij. Natyrshëm, një pjesë e tyre mund ta kenë marrë në periudha të ndryshme, si formë respekti ndaj veprës së Skënderbeut. Por dikund, padyshim, ekziston edhe linja e vërtet familjare e tij. Kjo sigurisht
kërkon studime të thelluara historike në të gjithë Italinë e vende të tjera europiane, çka për fat të keq nuk është bërë asnjëherë seriozisht. Megjithatë, në Kieuti, interesant është fakti se gjurmët e heroit kombëtar vijojnë më tej. Për arbëreshët ky vend ka natyrshëm një rëndësi të veçantë. Kisha e Shëngjergjit është ndërtuar në shekullin e 15 në nder të Gjergj Kastriot Skënderbeut. E jo vetëm kaq, sepse heroit kombëtar të shqiptarëve ju njohën edhe mjaft prona në tokat e Otrantos, por edhe shumë më tej. Në shumë komunitete shqiptare, kishat janë dedikuar Shëngjergjit, sepse përveç se ka të njëjtin emër me prisin e madh, është edhe një shenjt luftëtar që mundi të keqen, dragojnë. Pikërisht për këtë, analogjia është perfekte, sepse në jetën reale, edhe Gjergj Kastrioti bëri të njëjtën gjë. Me këtë territor, Skënderbeu ka patur një raport fort, sepse kjo është e para hapësirë që shkeli në Itali në 1462. Por mbi të gjitha, edhe për dy feudet e tij, Monte Sant'Angelo dhe San Giovanni Rotondo, që kanë qenë shumë afër nga këtu. Loris është një tjetër kastriot, por që nuk ka lidhje familjare me të mëparshmit. Kjo tregon se sa shumë janë degëzimet që mbajnë këtë mbiemër. Megjithatë, kjo nuk mund të jetë rastësishme, sa ko shumë prej këtyre familjeve jetojnë në këto zona jo larg feudeve të dikurshme të Skënderbeut. Ato ju dhanë heroit kombëtar nga mbreti i Napolit për ndihmën që i dha këtij të fundit në betejat ndaj kundështarëve të tij. Skënderbeu kishte dy prona të mëdha, dhe ato shpesh ju konsideruan shumë pa krahasuar me rëndësinë e tij. Në fakt, Monte Sant'Angelo dhe Giovanni Rotondo, me të gjithë malin përreth, ishte feudi që mbretërit e Napolit ja kushtonin bashkëshorteve të tyre në momentin e dasmës. Pra, ishin feudet më të rëndësishme në mbretërinë e Napolit. Përreth kësaj kishe, është ndërtuar bërthama e parë e qytetit të Kieutit. Shqiptarët e kthyen shpejt këtë objekt kulti, të dedikuar Gjergj Kastriotit, në një qendër të rëndësishme për besimtarët e të gjithë zonës së gjerë përreth. Mendohet se kjo qendër, në atë periudhë, në 1595, kishte rreth 800 banor. Identiteti arbëror i rrugicave të Kieutit është kudo i dallueshëm. Kjo për shembull është rruga Golemi. Por jo e vetmja që lidhet me shqiptarët, sepse ka edhe shumë të tjera. Në fakt, Kieuti është i gjithë i tillë, një muzej gjallë që flet me këto të dhëna kaq të prekshme. Rruga Golemi, që për fat keq sot e ka humbur tabelën orientuese, të kujton Mojsi Golemin, komandantin e njohur që më parë qëndroi krah Skënderbeut, më pas e tradhoi e në fund sërish u rikthye tek heroi kombëtar. A lidhet kjo rrugë me pasuesit e tij? Askush nuk mund ta thot, por fakt mbetet se ka shumë të tillë në të gjithë Kieutin. Kemi Golemo, që sa qëtë në herë, kemi Peta, kemi Toqi, kemi gjithë emrat e kështu edhe rrugë që kemi na, kanë gjithë emrat e atyre familje më të njohur në rrugë. Edhe nëse dikund janë shuar, në regjistrat e vjetër ruhet kujtimi i familjeve të ndryshme, një pjesë fisnike arbërore, Beci, Margëliqi, Buca, Muriqi e deri Peta apo Plezha, që të kujton jo vetëm fshatin ende ekzistues në zonën e Lezhës, por edhe një ndër kryengritësit e njohur anti-Osman të shekullit të 16. Le të shohim disa të dhëna dhe dokumenta interesante mbi prezencën e shqiptarëve në Kieuti. Jo thjesht statistika të ftohta, por edhe figurat e shumta që kanë lënë emrin e tyre në këtë zonë. E mbi të gjitha, duhet domosdoshmërisht të ndalemi tek traditat e magjishme, të cilat i mbartin vetëm arbëreshët. Mes figurave të njohura në Kieuti, renditet Antonio Kastrioti, i cili mori pjesë në vitin 1799 në atë që njihet si Revolucioni Napoletan. Po kështu, profesori njohur Luigi Sassi, i cili për disa prej studiuesve vinte nga familja arbëreshe Guri. Të tjerë mendojnë se rënja familjare është ajo shkëmbi. Po kështu janë familjet Filia,
Peta, Lilo e Deri Morea e mjaft të tjera. Gjithë mbuluar dënë dhe o e bukura more. Ma pëse ke ndjehet propria brënda të ne? Pëse u lem me këtë të rëkurdomi semba, të kushuomi, të këndomi, e kur lojëm bashkë me kreaturat, lojëtëm semba, e në i pëqej semba, që e spontaniu, vijë normalu këtë kushuojmë albres. Shumë prej arbreshve, jo më koti këndojnë mores. A i është emri gadishullit të Peloponezit, sot në Greqi. Shumë prej tyre, kanë ardhur nga jo zonë, dhe vazhdojnë t'i këndojnë me breza këtë këngë, ka ishte njohur për të gjithë. Është i rëndësishëm të përmendet fakti se në More, ashtu si kudo në Greqi, ka ende një numër të jashtëzakonshëm arvanitasish, por të cilët, edhe pse kanë të njëjtën histori, mbi emra e tradita me arbëreshët, nuk deklarohen shqiptar. E këtu padyshim, një rol thelbësore ka shteti italian, që ndryshe nga i grek, u ka dhënë liri e nuk i ka imponuar të deklarohen diçka tjetër. Moraj kalojta poshtë të kopshti, pa që një lule që më bëjhje, pa që një lule që më bëjhje, ungja i të dorën e mboda me hare. U fola sembro e sovë vetëm arbreshën. Te shpia, me tim bira, vetëm i pari birë, më folën arbreshë pëse u rritë te shpia të mëmëse të tatës. Të tjeri di, jo pëse te shpia të si me vjehër, nga foljen arbresh. Ma u fola sembru arbresh. Mua ngëj ke më pëlkjen të foljen. U leq kishtu. Ngishtë importante, ishtë jamu. Arbresh jamu. Gjuha arbresh ishtë ishtë djekësione. Që kur u leq, u kushojte i pari arbresh. Pëse mëma e tata më kushojnë albresh. Kur zurafi të veja të skoga, a herna zurafi të kushojmë italiano. Pëse i pari, na kushojmë vetëm albresh. Në vitin 1921, në Kiev të realizua një census, ku rezultoj se mbi 65% e banorve, flisnin gjuhën albreshe. Sigurisht, numri tyre më parë ka qenë më i madhë, por me kalimin e kohës, në shumë familje ka ndodhur humbja e saj. Deri në vitin 1966, rreth 50% e nëzënësve të gjitha niveleve në Kjeuti komunikoni në familje në gjuhën arbëreshe. Sot në këtë qëndër, që mban rreth 1700 banor, mendohet se diku 30% janë ende arbëresh. Edhe sot emblema e qytetit të Kjeutit lidhet fort me shqiptarët. Për historian të këtushëm, kulla, apo tora e kalas, që shfaqet në të emblem, ka të bëjmë me mbrojtjen. Ndërsa mbi të, dalohet qartazi një shqiponjë, që si pas tyre tregon identitetin shqiptar.
Jo, këtu nuk kanë qenë, këtu ka qenë gjithmonë një vend që u fol vetëm arbresh. Ne gjuhën italiane e kemi mësuar në shkollë. Ne këtu, në këtë vend këtu kanë banuar vetëm arbresh. Te shpija me tata e kushoj arbresh. Më ma jo, kushoj dialetto italiano. Nani te shpija ime kusho me u, ime motra, kusho me albresh. Ndërto kushojen albresh, ma mene pak o pëfare. E ungi kam më vëdikin të dia. Kusho një kualke volta, do një herë me ime shoqë, ke kusho në mirë albresh. Sretet Fjadino Gjorgjo. Na ishëm 5-6 7 fëmi. E ishëm gjizmë që foljëm arbresh. E tjerit kush majti Milanë, kush majti, nuk u foljën arbresh. Qyteti ndahet në dy periudha kryesore. Ato më të vjetër, me rrugicat vogla që ndodhen brenda fortesës së dikurshme, dhe ato më të re, në krahun tjetër. Mes tyre, qëndron bulevardi Gjergj Kastrioti Skënderbeu, që këtë emër e mban, që prej vitit 1976. Heroi kombëtar i shqiptarëve, gjendet jo thjesht në një rrugë, në bulevard, apo i skalitur në një nga sheshet e zonës së vjetër, por edhe kjo godin, ku janë vendosur kopshti, shkolla filore e ajo 8-vjeçare, mban emrin e ti. Bus në Kjeuti nuk ka ende, me gjitha të drejtuesit e komunës, në bashkëpunim me emigrantë shqiptar, kanë premtuar se ai do të vihet së shpejti, në sheshin më kryesor të kësaj qendre. Ai është një simbol që ruhet kudo si i shenjtë, mes arbreshësh që ruajnë gjuhën e tyre, apo edhe tek ata që kanë humbur. Era un onore poter omaggiare il principe d'Albania in un territorio albresh, Kjeuti. Është një nder të mund të nderosh Gjergj Kastriotin në një territor arbresh si Kjeuti. Janë ata që kanë ardhur në këtë vend, dhe ne duam t'i kujtojmë gjithmonë. Këtu vinë shpesh shqiptar, kalojnë si të themi dhe ndihen shumë mirë. Ata gjejnë këtu pjesë të forta të identitetit që ruhet tek arbreshët. La cultura albresh. Dikur ashtu si në të gjithë zonat e arbreshëve, ndarja me italianët, që këtu kanë ardhur diku në shekullin e 17 e më pas, ka qenë shumë e fortë. Aqsa mes palëve nuk kanë munguar as përplasjet fizike. E kjo e kishte një arsye. Kjo është kisha e Shënmërisë, ose më mirë ka qenë dikur. Kjo objekt kulti është ngritur jo pa qëllim, vetëm për besimtarët italianë. Në fakt, të dyja palët dikur shkonin në kishën e vjetër të Shëngjergjit, por pikërisht sa jo i përkiste shqiptarve, pa të ndodhur përplasje deri edhe të dhunshme mes të dyja palve. Nda italianët u detyruan të largohen dhe të ngrinin këtë tjetër kish, të cilën e përdorën deri në momentin kur në Kjeuti ata u bën shumic. Kishte probleme midis shqiptarve dhe italianve? Atëhera shumë. Peshkopi që ka dhe në ordënit të bëjnë këtë kish, shkurojti, e tha ke atje edhe vrisin ndërta. Kisha sot është vetëm një godinë si shumë të tjera, dhe të gjithë besimtarët janë mbledhur sërish në atë të Shëngjergjit, të themeluar nga arbërorët në shekullin e 15. Megjithatë, diçka nuk ka ndryshuar kurrë. Festa tradicionale që shënon edhe të famshmen garë të qerreve. Kjo është një nga traditat që njohson sipas studiuesve të këtushëm Shëngjergjin me heroin kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeun. Në të njëjtën kohë në qytet shfaqet edhe një kurore veçantë rreth 70 kg e realizuar përmes djathit, e që pas garës i shpërndahet të gjithë banorve pa përjashtim.
Ma atât ce diu cambesc e ca dal 1500, 1500, che n-a bëhet propria ishte shumë vjetër, shumë vjetër. Djathi peshon mbi 60 kg dhe realizohet në formë gërshete. 70 kg. E për të bëmi këtë, na bëmi circa 9-10 ditë. Baba im është arbëresh nga këtu, Kjeuti, ndërsa nëna arbëresh nga Campo Marino. Kam besë që ndonjë ditë vini, e pëse kam il desiderio të vini e shoha dhe kësë kideu të kuj që ishën i nostri antenati. Të gjitha këto tradita kanë një vlerë të veçantë dhe janë pa dyshim dëshmi të hershme, të ruajtura që prej mesjetës nga arbëreshët. Kështu ndodh edhe me gatimet, një tjetër pik me të cilën ata janë shumë të lidhur. Këto janë shkaruletet që bëhen me pastën e hoj e hoj, e pas kapriren, dale dale, ka zëhen cimbet, thonjë në arbresht, ka ti cinoq, për të vëq mjaltin, do puqi sosën. Këto janë poprate të vogla, me cukrin që vëhet sipër. Mendur këto janë na isresmi kafqunet. Këto bëhen me kikre të zjera, me mjaltin, me menduet, me are, me qokulatë, me gjitha të që do vësh brënda, e janë shumë, shumë të mira. Këtu mund të gjesh gatime e produkte të ndryshme. Sigurisht, jo të gjitha i përkasin ekskluzivisht arbëreshve, por masa dërmuese po. Kjeuti është një zonë që ekonominë mbështete kultivimi i grurit dhe kultura e ullirit. Ky fundit, si pas legendave të banorve, është kultivuar që në kohën kur këtu mbërritën arbëreshët, por edhe më herët. Ndaj ata u japi një rëndësi të madhe që shkon shumë përtej faktori thjesht ekonomik. Kjeuti e nato come un paese agricolo. Kjuti ka lindur si një zonjë që merrej me agrikulturë. Ullinjt janë pjesë e kulturës së kësaj zone. Mjaft prej pemëve janë shumë shumë të vjetra, ajsa nuk mbahet mend. Ne prodhojmë nga 10.000 deri në 15.000 kuintal ullinj në vit. Ndërsa prodhimi i vajit varet nga viti. Jo gjithmonë është e njëjtë. Di olive produce circa un 15 litri d'olio, 15-18 litri d'olio. Pikërisht në agrikulturë, u mbështetën arbërorët kur erdhën në këto zona. Bazat i hodhën në këtë mënyrë, duke shfrytzuar me përkushtim tokat e para që kishin në pronësi. Por kjo s'do thotë se ata u tërhoqën nga betejat, në cilat morën pjesë në periudha të ndryshme, duke krijuar formacionet e famshme të stratjotëve, që kanë shumë sukses e korën kudo nëpër Europë. E fsheta e tyre ishte jo thjesht kalorësia e lehtë, por mbi të gjitha skemat ushtarake, të përdorura më parë në të gjallë nga Gjergj Kastrioti. Kultura e arbëreshve u mbështet e shtresëzua pikërisht në këtë mënyrë, me tokën e betejat. Në Puglia kemi pasur atëhera pas vdekjes e Skënderbeu, kemi pasur shumë shqiptar. Kaq që Puglia ishte e plotë, jo vetëm Puglia. Puglia, Molise, Kalabria, pas që këtu shkojnë të Tiranë, edhe pse regji i Napolit nuk dishi se ata shqiptar që vijin këtu rrinë gjithë bashkë, pse kishi frikë edhe për ata. Se njëhi kush ishi shqiptar, blerën që kishi. Një rol të rëndësishëm, për mes të cilit mund të bëhet ndarja e dy botëve, e dy mendimeve, e lirisë të qenit ashtu si që ka dhënë historia për arbëreshët, kanë strukturat italiane në Kjeuti. Ndryshe nga tjetër kund, si që është rasti i Greqisë, këtu, por edhe në zonat të tjera ku jetojnë në jug të Italisë, ata janë të lirë të tregojnë gjurmët e tyre, të ruajnë traditat, kulturën, të vërtetat. Për shembull në komunën e Kjeutit mbahen kurse të posaçme që administrata, pavarësisht nëse është ose jo arbëreshe, të di të komunikojë në këtë gjuhë. Se kemi pasur mundësinë nga regiona e Puglies të bëhë shikursin, pëse ato që janë këto në gjyrat e
comuna, të flasin, të dinjen, të njohin, të shkruonin edhe gjuhën arbreshe. E unë që këtu kam besë se nuk jam vetëm, po vetëm jam që njohë gjuhën, të shkruva, si shkruhet e si lexohet, e mbam i kurse edhe këtu. La collaborazione, ripeto, è quasi naturale, in quanto tu ti integri nel territorio e automaticamente... Këtu, bashkjetesa vjen naturale, duke qenë se jetojmë në një territor me origjinë arbëreshe. Unë nuk jam i tillë, por kam bashkëshorte në arbëreshe, pra jam martuar me këtë kulturë dhe traditë. E përforcoj sërish, këtu të gjitha gjurmët që i përkasin arbëreshve kanë një rëndësi shumë të madhe edhe për italianët. Simbolet duhen ruajtur, rënjët janë shumë të rëndësishme. Po punoj me disa biznesmen shqiptar për të realizuar këtu edhe një bust të Gjergj Kastriot Skënderbeut. Ai është një prijes i madh, një pikë referimi, fari i arbëreshve dhe shqiptarve në tërësi. Këto rrugice janë të gjitha një lloj muzeu në natyrë, që shprehin kohë të shkuara, shekuj të humbur, histori personale, por edhe kaq të lidhura pas njëra tjetrës. Çdo kush që do të kishte mundësi, do duhet të vinte për të prekur këtë vend, këta banor, këto dëshmi të gjalla e kaq të vyra. Më mai me vajta pruje lule jo, lule jo, lule zëri me zëmra moj. Kjo është një këngë që ka shumë mot. E këndohet tangoru sod, puru ke ngishtë më, nëzëmë moti dhe pari, kur ishë në joshe tonet, më me tata, që në umbësojnë këto fatë. Però, generaciona ime mbodhi këtë oportunita, proprio për të këndënuojmë. Se ajo që nau, diciamo, ndërëson më shumë, ishë propria gjuha. Gjuha jonë, që ishte biret, e ishtë më katë të biret. E më maji me mu qa buca lullë jo, lullë jo, lullë zaji me zëmbra moj, zëmbëra më këndo. Zëmbra ime umbjet pak të Shqipëri. Gjurmë të Kastriotëve gjenden kudo me sarbëreshve në jug të Italisë. Këtu për më tepër, ndodhen edhe shumë familje që mbajnë mbi emrin e tij. Sigurisht, në këtë vit të pagëzuar nga qeveria shqiptare, si viti i Skënderbeut, do të ishte domosdoshme të identifikoheshin të gjithë pasuesit e tij. Kjo kërkon studim të thelluar, por që do t'i shërbente historisë son e të ardhme së saj, e jo vetëm, sepse të shpërndar gjithkund, janë edhe pasues të familjeve të tjera fisnike arbërore, që meritojnë të kujtohen e vlerësohen. Këtu çdo hap është një gjurmë, dhe çdo gjurmë një dhën që vjen përmes të gjithë këtyre banorve, e gjithçka ja ta kanë ruajtur thellë në shpirtin e tyre. Kjeuti është një qendër e vogël, por me zemër të madhe. Këtu, historia ka një vend të veçantë, e ajo lidhet fort me arbërorët. Do të ishte një mëkat i pafalshëm nëse këto gjurmë do të humbnin apo do të fshiheshin. Megjithatë, sot duhet të nderojmë e respektojmë këta njerëz të mëdhenj, këta arbëror, të cilët pavarësisht vështirësive e shekujve kanë ditur të ruajnë identitetin e tyre. Për gjumë shqiptare nga Kjeuti, Marin Nema.